Ditën e shtunë u zhvilluar derbi i qytetit të Durrësit ndërmjet ekipeve Goga Basket dhe Teuta Basket. Ishte një takim i ekuilibruar ku mbizotëroi cilësia e basketbollit që pati ulje dhe ngritje të veta, por që në fund u fitua nga basketbollistët e qytetit të Durrësit, të cilët demonstruan profesionalizëm, shpirt gare dhe gjeneruan atmosferën e fitores, me rezultatin 98-97. Po ndjekim disa fragmente nga takimi, si dhe intervistat e trajnerit të Teutës, Niko Milatovic, dhe kapitenit e ekipit, Kristi Gorea. I'm not say bad form, it's very good form. Give you 43 points. Nuk mund të themi që Teuta nuk ishte në formë të mirë dy pjesët e para, mund të themi thjesht që sepse ne shënuam 43 pikë nuk janë pak për dy periudhat e para, kishim pak probleme në mbrojtje për sa i përket anës mbrojtjes, sepse nuk bëm saktësisht gjërat që kërkuam në servitje dhe përjedhoi, pësuam më shumë kosha nga ana kundërshtarëve. Pse për këtë pjesës dytë, loja erdhi më ritmike për lojtarët e mi. Shënuam koshat, kaluam në avantazh dhe ditëm të luajmë mjaft mirë. Dua të falenderoj shumë çunat që vinë në servitje shumë seriozisht për të përgatitur për ndeshjet që kemi në vijim. Gjithçka është shumë serioze në skuadër, djemët janë shumë përgatitur. Një ndeshje e fituar nga ne në fund. Është mjaft mirë, kjo është një hap tjetër afër ngrumbullimit sa më shumë pikëve. Shpresojmë që të kemi mundësi të fitojmë dhe ndeshjen tjetër të radhës që është me Shkodrën. Pas humbjes me Partizanin, ne na duhen sa më shumë pikë grumbulluara tani. Falenderoj edhe tifozët e qytetit të Durrësit që vinë dhe mbështesin skuadrën e tyre Teutën. Vin imported for us Morantai say. Ndeshjet derbi janë gjithmonë të vështira, edhe gjithmonë zakonisht zgjidhen në minutat e fundit, sidomos kur të dy skuadrat kanë rivalitet me njëra tjetrën. Pjesën e parë ishim 9 pikë në disavantazh, arritëm ta kthenim, edhe pastaj sekondat e fundit ishin pak të vështira, por në fund arritëm të marrim një rezultat shumë të rëndësishëm për ne dhe për vazhdimsinë e kampionatit. Edhe pse luajtët jashtë ju kishit mbështetjen e tifozërisë, e cila ishte shumë në numër, por edhe shumë e zhurmshme. Është e vërtet, po duke qenë se ne jemi një ekip 100 vjeçar, normal që tifozëria do anë nga ana jonë, edhe jemi edhe ekipi qytetit, kështu që është diçka normale. Luajmë ndeshjen afër Durrësit edhe ata kanë të lehtë që të vinë deri këtu të ta shikojnë ndeshjen dhe të na mbështesin. Dhe për këtë i falenderoj shumë dhe shpresoj që të vinë edhe ndeshjet e tjera në numër sa më të madh. Stafi Adrianet i uron suksese ekipit të qytetit, ekipit të Teuta Basket.